Ke menduar në njërë veten ti, jashtë sportit? Kam një pishman, e kam thënë dikur, pishman, nuk është pishman, po, shiko, nuk mendoj që kolegët e çdo fushë, jo të këtij zhanri, le të them po dhe të politikës, le të themi kanë ngarkesë në tyre, kanë strese, politika është tjetër gjë, është më e ngarkuar. Po, do më pëlqente, po, është një investim kaq vjeçar dhe nuk ka, nuk mund të mbësh dietro. Do bësh dietro dhe të thua, shiko, po bëj stop një vit, edhe pastaj Befa Saulona ta shofi Gertin duke drituar një format politik dhe thotë ore kjo çmend tani. A do të thënë politika është më grishte diçka. Jo, më grishte sepse nuk besoj që është e ka bërë çdo njeri, mund ta bëj çdo njeri, dhe gjithë sekreti është pastaj se si e gestionon çdo njeri. Dhe në këtë prizëm, ok, mund të jetë një pishman i vogël, pavarësisht se sporti ka pasur emocionin dhe adrenalina dhe veta. Qa mund them tjetër? Do më pëlqente një festival këngë, për shembull, në prezantim. Ai do më pëlqente edhe mua. Me shikon? Po kujt nuk i pëlqen festivali këngës? Po ti priti çik tani na lën çik radhë ne, do ti nga sporti çkosh te festivali këngës. Ne kemi 20 vjetu që e presim. Po aty kanë ardhur nga nga rruga e di. Është vërtet. Ti festivali këngës kanë ardhur nga rruga. Tani më the 20 vjet, vet ke po aq. Po mo glej tani, ja dhe glejesh aty na. Po marrën dhe glejën regjizor dhe bëm. Marrën regjizor dhe bëm. Nuk ka asgjë të keqe, do të pëlqen të thash. Është rruga shumë e vështirë, nuk është as pak e pamundur. Po këto janë lobingje shumë të forta dhe mbi të gjitha janë preferenciale.